Pa dy polici, në kuptimin që... Policia që... Dy sjellje, është një polici e cila merret me gjitha këto çështje që përmendi zëvendës ministrja, rendin rrugë, në policia rrugore, në përshkolla, dhe më punojnë, unë shikoj kudo, dhe ka përpjekje të mëdha në këtë lloj policie, ka dhe ne njohim njerëz, ka policë oficer shumë përkushtuar, që punojnë kushte të vështira me rroga jo dhe aq dinjitoze, por në një vend ku ka një densi të madhe kriminaliteti, sepse ne hedh dhe Evropa perëndimi hedh shumë këtu trafikant, burgosur, domethënë ky është një realitet në shumë specifik, dhe duhet ta dimë këtë gjë. Asnjë diskutim që ka një korpus që përmuar. Po cili është problemi? Më qëndrimi i policisë që është në këtë pikë, jo vetëm që i japim shtetin policisë, po shikojmë edhe policë dhe oficerë, domethënë që bëjnë gjëra që të habisin bile. Në këtë realitet ku ka humbi idealizmi. Dhe thumë vetë sa mirë vazhdojnë të nderojnë uniformën. Por është edhe tjetra, ajo policia e dytë që themun, që ka të bëjë me raportin e saj me individ kriminal me lidhje politike. Aty këta nuk i prekin dot, më thënë. Nuk shkojnë dot deri aty. Ekziston ajo që the ti, ato janë një kategori individësh, thëre kriminalësh, me lidhje politike pothuajse të paprekshëm. Dhe unë i kam parë, ne i njohim. Ata kanë kontakte, hanë dreka dhe darka me politikanë. Drejtori policisë, ose oficeri policisë, e shef liderin e partisë që ullet me ta, dhe ajmë, në më është i dekurajuar që të zbatoj ligjin me këte kategori. Kjo kategori bjen sy vetëm ku shkrepin armët me njëri tjetër në ta. Policia shkon dhe shef gjakun dhe ose ku format e tyre, si që ndodhi. Ata i ke gjithë kohën të armatosur. Kudo? Janë ku do të armatosën, se cili ka një mik. Dhe ne po shikojmë listën aty, dhe prandaj po them që unë nuk e di atë javë gishtin policisë për këtë, unë nuk guxoj shumë javë gishtin policisë për këtë gjë, sepse është një polici e cila nuk ka fituar pavarësi, nuk ja ka dhënë politika pavarësinë. Ka bërë një ligj, po krimini